O vlla, o motër, leje lakminë. Leje koprracinë se bëhesh i vogël. Hape zemrën se do ta shtojë Zoti më shumë. Bëhu njeri i formuar, njeri me karakter, me kredibilitet, se po e pate mendjen vetëm me marrë, të bjen niveli, do bëhesh servil. Nesër ta abuzosh. Shtohen parat, duket vetja më i varfër. Pse se të është kthy ves? Bëhu fisnik, kalon të paktën ke nivelin mesatar, për Zotin. Ishalla familja ime qoftë e bekuar dhe mirë. Ishalla gjithë familjet e shqiptarëve kështu. Hajt punojmë gjithë ta çojmë shqiptarinë përpara. Hajt t'i shohim gjithë familjet shqiptare të shndritshme. T'i shohim që të kenë gjithë rizk, të kenë gjithë para, të kenë gjithë shtëpi, të kenë gjithë mirësi, të kenë gjithë makina, të gjithë jetojnë mirë. Mos ta stresojmë njëri tjetrin, mos t'ia marrim njëri tjetrin. Ky është niveli mesatar. Niveli më i lartë s'po e them mos se po na nigjon dikush që s'e kupton e thotë mos se kjo është e rrezikshme. Se ndoshta një pjesë nuk e kuptojnë, po inshallah Zoti na jep gjithmonë kuptim mbas kuptimi. Amin ya rabbel alamin.